Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Kryeministri Rama takohet në Bruksel me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Mark Rutte, vlerësohet angazhimi i Shqipërisë në Aleancën Veriatlantike. Këshilli i lartë i prokurorisë hap garën për zgjedhjen e drejtuesit të ri të prokurorisë së posaçme, proces 3 mujor për të votuar pasuesin e Altin Dumanit. Kryeministri Rama prezanton nesër programin qeverisës, dokumenti me 3 shtylla: antarësimi në Bashkimin Evropian, ekonomia dhe mirëqenia sociale. Vjojmë gjërësisht me lajmet. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte i quajti Shqipërinë një aleate të fortë e cila jep kontribut të rëndësishëm në disa vende. Gjatë takimit në Bruksel me kryeministrin Rama, ai mbështeti angazhimin për rritjen e shpenzimeve për mbrojtjen, ndërsa Rama kërkoi që NATO të ndërtojë një bazë ushtarake në Porto Romano. Kryeministri Edi Rama u takua këtë të mërkur në Bruksel me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Mark Rutte. Në një deklaratë të përbashkët për mediat, Rutte vlerësoi kontributin e vendit tonë në aleancë dhe theksoi se Shqipëria këtë vit do të arrijë nivelin 2% të shpenzimeve për mbrojtjen. Është një nder i madh të kem këtu mikun tim të ngushtë, Edi Ramën, kryeministrin e Shqipërisë. Shqipëria është një aleat i fortë. Shqipëria këtë vit do të arrijë nivelin 2% të shpenzimeve për mbrojtjen, që është një angazhim i madh. Shqipëria po zhvillon industrinë e saj të mbrojtjes, përfshirë edhe përmes ndërmarrjes shtetërore, çka është e rëndësishme sepse na duhet një bazë më e fortë industriale e mbrojtjes, më e fortë në të gjithë NATO-n. Ju po ndihmoni shumë me Ukrainën. Për shembull, përmes komandës sonë në Eisbaden, ku kemi një mision shqiptar, por edhe përmes trajnimit gjuhësor për pilotët e avionëve luftarak dhe për teknikët. Rutte nënvizoi rolin e drejtë për drejtë të Shqipërisë në Ukrainë dhe Kosovë. Ju po bëni shumë sa i përket ndihmës për Ukrainën. Dhe jashtë Shqipërisë ju jeni pjesë e forcave toksore në Letoni dhe Bullgari. Jeni aktiv në Kosovë përmes KFOR-it. Po bëni shumë më tepër madhësisë tuaj. Në fakt, ju jeni mjaft i gjatë. Por megjithatë Shqipëria nuk është aleati më i madh, por po bën shumë. Dhe prandaj, unë dua sinqerisht ju falenderoj që jeni aleat kaq i fortë. Ne e dim që NATO mund të mbështetet gjithmonë tek Shqipëria, dhe ju e dini që Shqipëria mund të mbështetet gjithmonë tek NATO. Nga ana e tij, shefi i qeverisë Edi Rama theksoi se Shqipëria është e vendosur të kontribuojë dhe më shumë në sigurinë e përbashkët euroatlantike. Është e kuptueshme që gjithmonë është një kënaqësi, jo vetëm falëmisi son të gjatë, por edhe për shkak të faktit të thjeshtë që gjithmonë ka diçka për të mësuar nga ju. Jemi këtu për të rikonfirmuar gjithçka që thatë dhe më shumë. Ne duam të bëjmë më shumë. Kreu i qeverisë foli edhe për një nga projekte strategjike më të rëndësishme që vendi synon të realizojë në bashkëpunim me NATO-n, ndërtimin e një porti të ri ushtarak në Porto Romano. Tashmë po rinisim rilindjen e industrisë sonë. Jemi shumë të prirur të diskutojmë me ju punën e mëtejshme që duhet bërë për të bërë të mundur portin e ri ushtarak në Shqipëri, në Porto Romano. Dhe sigurisht jemi këtu edhe për të folur së bashku për mënyrat me të cilat mund të qasemi në programin SAFE të BE, i cili i sa i takon sigurisë shkon përtej perimetrit të vendeve të BE-s dhe mund të jetë i dobishëm edhe për vendet e NATO-s në Europë. Rama shpreu edhe një herë vlerësimin për shefin e NATO-s Rutte, duke cilësuar si një lider energjik dhe partner të çmuar. Duke nisur nga kjo e mërkur, Këshilli i lartë i prokurorisë ndezi dritën jeshile për zgjedhjen e drejtuesit të ri të SPAK. Aplikantët kanë disa ditë afat për të shprehur interesin e tyre. E më pas, në muajin dhjetor do të votohet për pasuesin e Altin Dumanit. Këshilli i lartë i prokurorisë ka hapur zyrtarisht garën për kreun e ri të SPAK pas përfundimit të mandatit të Altin Dumanit në muajin dhjetor të këtij viti. Me 11 vota pro dhe asnjë kundër, KLP miratoi vendimin që starton procesin, duke caktuar 3 javë afat për aplikimet e kandidatëve deri më datë 8 tetor, ndërsa u përcaktuan edhe kriteret që do të plotësojnë kandidatët. Mbledhja e trupës së KLP-s u ndoq edhe nga përfaqësues të ambasadës amerikane në vendin tonë. Drejtuesi i ri i prokurorisë së posaçme do të zgjidhet mes prokurorëve të SPAK për një mandat 3 vjeçar pa të drejtë rikandidimi. Zgjedhja bëhet me shumicë të thjeshtë votash nga 11 anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Dumani, i zgjedhur në dhjetor të vitit 2022, pas Arben Krajës, drejtuesi të parë të SPAK, do të vijojë punën si prokuror i posaçëm deri në mbarim të mandatit 9 vjeçar.
Zgjedhja e tij u bë në një kohë me pritshmëri të larta për rezultate kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në monitorim të ngushtë të ndërkombëtarëve, përfshirë ish ambasadoren amerikane Yuri Kim. Edhe këtë herë procesi pritet të ketë vëmendjen e partnerëve ndërkombëtar. E ngarkuara me punë SBA-ve në Tiranë, Nancy Van Horn theksoi disa ditë më parë se zgjedhja duhet të jetë transparente, e paanshme dhe e lirë nga çdo ndikim i jashtëm. Ky është hapi i parë drejt përcaktimit të pasardhësit të Altin Dumanit me një proces që do të ndiqet me kujdes si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Të njëjtën orën 10, Kryeministri Edi Rama dhe ministrat e tij do të prezantojnë në parlament programin e ri të qeverisë për 4 vitet e ardhshme. Konferenca e kryetarëve mbledhur për këtë qëllim ka vendosur që çdo deputet ka të drejtë të flasë 10 minuta. Rregulloria ka vetëm 2 përjashtime. Kryeministri e ka kohën e diskutimit pa limit dhe lideri i opozitës ka të drejtë të flasë po aq sa lideri i mazhorancës. Tradicionalisht në seancën për votbesimin e qeverisë flasin të gjithë deputetët. Ndaj pritet që mbledhja e Parlamentit të nisë të njëjtën dhe të mbyllet ditën e premte. Pasi të votohet në parlament, Kryeministri Edi Rama dhe ministrat e kabinetit të tij do të betohen të premten para presidentit të Republikës dhe do të nisin zyrtarisht detyrën. Antarësimi në Bashkimin Evropian, rritja ekonomike, siguria dhe mbështetja sociale janë disa nga pikat kryesore të programit të ri qeverisës. Kabineti Rama 4 angazhohet të rrisë pagat dhe pensionet, si dhe të zhvillojë sektorët strategjik të vendit. Në 4 vitet që vinë, Kryeministri Rama ka në fokus 3 shtylla kryesore që përbëjnë dhe boshtin e programit qeverisës. Ato janë Shqipëria Europiane, rritja ekonomike e qëndrueshme dhe mirëqenia për të gjithë. Rritja e të ardhrave për frym për qytetarët pritet të jetë rreth 40%, duke çuar në 15.000 euro deri në vitin 2029. Gjithashtu parashikohet të hapen 100.000 vende të reja pune, e shoqëruar kjo me mbështetje ndaj sipërmarrjes me politika fiskale të posaçme. Në arsim synohet dyfishimi i numrit të nxënësve në shkollat profesionale, ngritja e laboratorëve inteligjent, rritja e pagës mesatare të mësuesve dhe investime në infrastrukturën universitare. Qendra kulturore të reja pritet të hapen edhe jashtë vendit, ndërsa do të vijë restaurimi i objekteve historike. Shëndetësia vjen me buxhet të trefishuar. Tashmë janë ndërtuar 400 qendra shëndetësore dhe 53 spitale të reja. Programi përfshin zgjerimin e shërbimeve sociale, rritjen e pensioneve dhe mbështetjen për familjet në nevojë. Sa i takon infrastrukturës, ndërtimi rrugëve, urave dhe tuneleve do të vazhdojë, përfshir projekte strategjike të korridorit blu dhe hekurudhave kombëtare. Investimet në forcat e armatosura dhe policinë do të rriten, duke përfshirë krijimin e një industrie ushtarake. Prioritet mbetet edhe siguria rrugore dhe parandalimi i krimit. Qeveria synon të rrisë turizmin elitar dhe ekologjik, të dyfishojë eksportet bujqësore dhe të përfundojë projektet e ujitjes së tokave. Zonat e mbrojtura dhe riciklimi i mbetjeve do të realizohen bazuar në standardet europiane. Në fokus mbetet përmirësimi i lidhjeve rajonale dhe zhvillimi i infrastrukturës rrugore, aeroportet dhe portet, për ta bërë Shqipërinë një destinacion të sigurt për investime, turizëm dhe shërbime. Mbi të gjitha, antarësimi në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030 mbetet prioritet kryesor, ndërsa programi synon të forcojë shtetin e së drejtës, të modernizojë administratën digjitale, të zhvillojë ekonominë dhe të përmirësojë shërbimet për qytetarët. Gjykata e Fierit cakton arrest në Burg për 60 ditë për 4 nga të arrestuarit për krijimin e skemave piramidale online, ndërsa 2 të tjerët u lanë në detyrim paraqitje. Ata akuzohen për mashtrimin e qindra qytetarëve përmes investimeve në platforma fiktive. Këtë të mërkur në gjykatën e Fierit u zhvillua seanca për 6 arrestuarit për goditjen e skemave piramidale online. Në përfundim të seancës, Arbër Çela, Marius Kodra, Brunilda Todi dhe Brunilda Ndini u lanë në arrest në Burg për 3 muaj. Ndërsa për 2 kamarierët Emanuel Taulau dhe Flavio Mukaj u vendos detyrim paraqitje. Të 6 ata akuzohen se kanë patur rol kyç në vjedhjen e qytetarëve dhe mbi ta rëndojnë veprat penale, skema mashtruese piramidale dhe mashtrim kompjuterik. E gjithë skema ishte organizuar në lokalin La Bonta në Lushnjë, ndërkohë që besohet se në Kurth kanë rënë qindra persona. Referuar dosjes, agent të policisë infiltruar kanë rënë në kontakt me Reledio Shebekun, i shpallur në kërkim bashkë me bashkëshorten, i cili kishte një tjetër grup në Telegram për platformën ku kryhej mashtrimi.
35 vjeçari kishte lidhje me një shtetas anglez të quajtur Leo Smith, i cili u dërgonte linqe të ndryshme në grupin privat dhe qytetarët duhet të pëlqenin faqet në mënyrë që të rritej përfitimi i tyre. Agjentët e infiltruar kishin kontaktuar kamaririn e lokalit La Bonta, Emanuel Taulau, i cili i lidhej me pronarin Arbër Çela. Ishte pikërisht Çela ai që u shpjegoi policëve se minimumi për të futur në lojë ishte 1.000 euro ose dollar. Parat kalonin nga aplikacione të ndryshme deri në bankat e nivelit të dytë, ku përfituesit mund të tërhiqnin fitimet. Pjesë e kësaj skeme janë bërë edhe zyrtar të Bashkisë së Divjakës. Në Shëngjin vijon aksioni për lirimin e hapësirave publike. Kryeministri Edi Rama ka publikuar një video nga ndërhyrja e policisë, duke thënë se aksioni do të vijojë deri në lirimin e plotë të hapësirave publike. Ndërkohë nga Bashkia Lezhë bëhet me dije se edhe vetë sipërmarrësit kanë nisur çmontimet e shtesave pa krijuar probleme. Operacioni për lirimin e hapësirave publike është trirë në të gjithë vendin prej më shumë se një muaj. Shtatori po shkon drejt fundit, por jo sezoni turistik. Në Vlorë të huaj që vinë kryesisht nga Çekia dhe Polonia janë ende të pranishëm në qytet, duke populluar plazhet e duke eksploruar natyrën. Grupet e organizuara me vizitor të huaj vazhdojnë të mbërrinë në Vlorë. Ky mes shtatori shënon rritje në turizëm krahasuar me vite më parë, ndërsa bie në sy larmia agjensive nga vendet europiane që zgjedhin të promovojnë dhe sillin turist në Vlorë. Të ndarë mes aventurës dhe relaksit, një pjesë të huajve preferojnë plazhin, por më shumë interes ka për natyrën, ishullin e Sazanit, Karaburunin, si dhe malet përreth. Unë vi nga Çekia, na pëlqen shumë këtu dhe është herë e parë që vim në Vlorë. Do të bëjmë një tur në plazhet këtu. Kam zgjedhur Vlorën për pushime sepse moti tani në shtator këtu është i mirë. Kisha parë një dokumentar për Vlorën dhe thash pse jo, me që këto ishin ditët e vetme që mund të merrja pushim nga puna, zgjodha Vlorën. Por më pëlqen këtu, deti është i bukur dhe ushqimi fantastik. Unë jam nga Polonia dhe është hera e tretë që vi këtu, por deti që nga shumë i bukur, kam ardhur bashkë me familjen. Unë jam nga Belgjika, kemi pak ditë që kemi ardhur. Sot do të vizitojmë Karaburunin, na kanë thënë që është shumë bukur. Ky sezon për Vlorën ka shënuar sërish sukses në bazë të dhënave zyrtare për numrin e turistëve dhe të ardhurave të qarkulluara. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.